25 tender me vlerë të ma dhe janë nënshkruar nga komuna e Ferizajt që nga dita kur Agimaliu u rizgjodh si kryetari kësoj komune. Vlera e përgjithshme e të gjithë këtyre tenderve së bashku duke logarit edhe vlerën e parashikuar të atyre që janë kontrata korniz është nbi 14.4 milion euro. Si pas ligjit për prokurimin publik, kontratat të cilat kanë vlera të mëdha duhet të jenë të nënshkruara nga kryetari komunës si zyrtar kryesor administrativ në këtë nivel të qeverisjes. Mirë po nga 25 kontratat të mëdha të nënshkruara nga komuna e Ferizajt, as njera nuk është nënshkruar nga kryetari Agimaliu, por nga zëvendës i ti në kryetari Lutzimaliu gjurmëve të analizës son, sepse i Ferizajt po i uik për gjithësive të veta ligjore, duke u alën patatet e nëzeta vartësve të ti, televizionit tema ka kërkuar interpretim nga Komisioni Regulativ për Prokurimin Publik, lidhur me këtë dyshim për shkelje ligjore nga i pari Ferizajt. Në përgjigjën e vetë, KRPP për thotë, Rastet e nënshkrimit të kontratave publike me vlerë të madhe nga nënkryetari komunës dhe ose qështja autorizimit të kryetari të komunës për nënkryetarin nuk është e reguluar me dispozitat e këti ligjë dhe të legislacionit dytësor të nëzirë nga KRPP në bas të autorizimeve që janë dhënë me këtë ligjë. Me gjithat, opinioni KRPP-s është si në vijë. Në munges të kryetarit komunës, një kontrat me vlerë të madhe mund të nënshkruat nga personi dytë pas kryetari të komunë në bastë autorizimit të dhënë nga kryetari. Si pas KRPPs, nën kryetari mund të nënshkruaj kontratat e me vlerat të më dha, vetëm në munges të kryetari të komunës, kur autorizohet me shkrem nga i njëti duke e bërë krahasimin e datave të nënshkrimit të shumicës së këtyre kontratave me provat vizuale për lokacionin e të parë të komunës së Ferizajt në ato data, shihet qartë sekretari Aliu ka qenë në zyre dhe se nuk ka qenë jashtë vendit apo në pushime në mënyrë që të krijoheshin rrethana ligjore për nënshkrim të autorizuar nga vartësi i parë i tij. Më datë 28 shkurt 2022 janë nënshkruar dy kontrata me vlerë të madhe nga nën kretari, ndërsa në potë një të ndit, kretari komunës me dorë të vetë i nënshkruan tre vendimet të tjera. Më 17 maj 2022, Gjersa kretari Ferizajt në odën e ti komunale priti 2 mësafir e shpërndan të postime në Facebook pasuar me vizita të bëra në qytet si duket pas kësh haruar që ta nëshkruaj edhe të nderin për furnizim të fermerve mesera. Në gjashëm ishte edhe më të të mbëdhjet maj 2022, kur kretar Aliu i nënshkroj 4 vendimet të veta dhe pritim së në zyre, ndërsa i u ushmangë obligimit ligjor për nënshkrimin e kontratës me vlerë të madhe. 23 maj ati viti nuk kishte shumë dalim. Kretarin nënshkroj të vendime, kurse nën kretarin nënshkroj tenderin për furnizimin e fermerve me lopë, të nder në vlerë prej 156.000 euro. Më 16 qërëshor, 2022, nën kretare Aliu në shkroj edhe një tender, kësaj radhe atë për sigurimin fizik të komunës, edhe pse kretare Aliu në në tre vendime vetë dhe pati një takim në zyre e një vizit në një shkollë. Më 13 shtator 2022, kretare Agim Aliu gjithi kotë në dy vendime të veta, mirë po si duket nga nga zëllimi që u takua me Ministrin e Kulturës Hajrula Qeku, kishte haruar që ta nëshkruaj edhe një tender tjetër të madhë më 29 shtator 2022, kryetari priti në takem për faqësuesit e USAID-it, mirë po tenderi në asaj date së resh i ala për në shkrim në në kryetarit të ti. Rje dhe në gjashme eshte edhe në ditën vijuese, pra më 30 shtator, kur kryetari aliu në në një vendim tjetër, por tenderin për shtrimin e rrugës Varash Gërdic i ala për në në vartësit të ti. Më një mbëdhjet në tor, 2022, kryetari Ferizajt po merrej me takime në zyren e ti, por ju jo odhe me në të tenderit të madhë, drenimi dhe mirëmbajtja jashtë me objekteve publike, duke i ikur përgjëtsis ekskluzive që janë nga rkojnë Edhe me rastin e nënshkrimit të tenderit të dyshimt, aktivitete për 150 vjetorin e qytetit të Ferizajt, donë se gjendej në zyren e ti, edhe me këtë rast, kryetari nuk e vuri firmen e ti në atë pazar shtetror kur më 2 mars të këtë viti unë nënshkrua një kontrat korniz me vlerë të parashikuar prej 1.2 milion eurosh, kretari Aliu është në zyre, sepse vet i nënshkruaj tre vendimit të tjera, por jo edhe këtë kontrat të madhe. Më 6 mars unë nënshkrua të për mirëmbajtjen e rrugve me shenja horizontale, kretari nënshkruaj heq më pak se 6 vendime atë ditë dhe mori pjesë edhe në homaje, por nënshkrimit të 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 madh i iku më 30 një mashtë të këti viti, kretari mori pjesë në seancën e kuvendit komunal, e pati edhe një takim në zyrë, por që përsëri tenderin të në kësoj date nuk e në nënshkroj vetë. Dita më interesante e të gjitha në nënshkrimjeve është 14 marsi këti viti, apo dita e teleportimit Feriza Istanbul. Në këtë datë, nën nënkretari komunës i nënshkroj dy tender, nderë, Firme në kretarit e mbajnë katër vendime, derisa në rjetin Facebook, kretari Aliu e publikoj postimin se po qëndronte në Turqi kur u nënshkruan të ndarat e 27 prilit 2022, ai 13 tetorit 2022, ai 24 tetorit 2022, i 29 nëntorit 2022 dhe ai i 21 marsit 2023, kryetari nuk ishte në Kosovë. Kjo shihet qartë nga postimet e tij në Facebook nga Tirana, Suedia e lidhur me shmangin e kryetarit të Ferizajt nga përgjëtsia e ti ligjore për në e kontratave të mëdha, si dhe për të asqaruar punën e teleportimit Ferizaj Istanbul, kur në të njëtë ndita Gemaliu edhe në nëshkroj të protokolluara dhe një kosesht gjende në Turqi, redaksia i drejtua kabinetit të kryetarit për sqarime, por askush nga zyrtarët nuk ishte i gatshëm të përgjigjej. Televizioni tema gjithashtu kështë të kërkuar qasje në autorizimin me shkrem që kretari komunës i ka dhe në kretari për të nëshkruat të por përgjigja e vetë me zyrtare është se në kretari komunës ka autorizimin diktuar nga detyra zyrtare në munges apo në zëvendësim të kretari të komunës.